Si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e parat të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që mbri në studion ton gjdo mëngjes. Gazeta Panorama qëllet me titullin Shkurtojt lista e partiz demokratike. Basha pakt me aleatët, ku shmbetet i ashtë. Koordinatorët i dorzojnë bashës listat me nga 10 dhe rinë 20 emra në 12 qarqet. Basha, negociata me dukën, katër aleatët që do t'jenë në listën e partijës demokratike. Nga prejsh zogaj i opinioni me titull Marveshja Parti Demokratike, Parti Socialiste dhe Gara Elektorale. Nga Skander Shkupi, ping-pongu i medjas me politikën. Nga Fatos Shoqoli, Marveshja e anatemuar. Ekzekutojt drejtori operatori shpërndarjes energjisë elektrike dhe pronari televizionit në Vlorë. Dyshimet për masakrën e qoljesë. Atentat mafios në sheshin e flamurit, policia, shënjestra ishte Erven Hyseni, hetimi për aktivitetin e biznesmenit. Rëfimi ishpunojnë si të sigurimit, kam përgjuar kushuririn të shtëpia e gjethëve, flet neshti vako, zbulnuam komplote, mardënjet me kadriun dhe feqorin. Kërë ministri, e emra të rëzoj operacionin nërkomtari monitorimit, rama, pa vetingun mbërënda majt e prish paktin. Intervista, Ilir Meta, Lëvizja Socialiste për Integrim e favorizuar nga marveshja Rama Basha. Takimi me Ramën, alatët e vejgjil tërhiqen nga zgjedhjet për partinë socialiste, refuzojnë Gjinushi dhe Milo. Në gjykatën e lartë, videoja me Arjan Selimin, i njës Gjoni kërkon 200.000 dolar, janë tituj të faqës e parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, që letë me titullin të merë në vlorë, vritën kreu i operatori shpërndarës energjisë elektrike dhe pronari i televizionit, njërja të sheshi flamurit, makina atentatorve gjendet e djegur. detajet e njërjes ku humën jetën Roland Saliu dhe drejtusi Vlora Channel Erven Hyseni, biznesmeni i afërmi viktimës në masakrën e qoles. Ilir Meta, marveshë e Parti Socialiste e Parti Demokratike e bën më të fort lëvizjen socialiste për integrim. Politika është tre polare. Koalicion me partin socialiste nuk pa t'i ftesë serioze. Presidenti Zgjedhur, Rama Basha, bashk pas 25 qërshorit, ndërë për lëvizjen socialiste për integrim të bëj opozitën. Ishë punojnë si i përgjimit, nuk kam një një faj, në stivako, në saktësonim informacionet, jam krenar për punën. Shtëpia me gjethë, ju tregoj 37 vitet e punës në këtë godinë. Kalendari aplikimit, udhëzimi për maturën shtetërore, Fatmir Vejsiu, të ndryshohet. Nga Monika Shëshori Stafa, bëtë të reportaj i ditës me titull Qelia e parë në spach. Nga muj buqpapaj, marveshje me interes komtar. Lista me emrat ishtë të burgosurit politik, 7 ditë ditko për të plotësuar dosjet. Atentatin dhe të sukut, gjendet e hedhur në kosh bluze e vrasësit, ka prova hetimet drejt fundit. Dokumentet, transportet, lista me targat që dalin nga qarkullimi dhe që u falen taksat. Agencia Trajtimi të Pronave, statusi i shdo prone në firë Lushnja dhe Malakaster, lista e mërore, janë titujt e faqës së parë të Gazetës Shqiptare. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjelë titujt atentat mafios, vritën dy persona, vlorë, Breshëri plumbë është në Roland Saliut, drejtori operatorit shpërndarës energjisë elektrike, dhe Erven Hysenit, pronari televizionit lokal. Terror në sheshin e flamurit, Saliu dhe Hyseni në lokal kuru qëlluan, vrasësit djegin makinën. Objektivja tentatorve, biznesmeni që kishtë disa lokale në pronsi, ja pista të hetimit të policis. Durës, zbardhet misteri vrasje së frikshme të dy punojzve në parkon zoologjik zgjedhjet. Rama s'kem alladushk për të kapur 71 mandatet. Thëret alatët e vejgjil dhe u kërkon devijim vote për të partia socialiste. Meta, pakti i parti socialiste dhe partis demokratike në bën më të fort. Politika tre polare. Një opinion nga Mojkom Zeqon ban titullin Dilema e opinionit publik në Shqipri. Pensionet, tani leket shpërndajen vetëm nga banka. Institutit Sigurimeve Shëkjerore lidhë marveshjen, Lirit Lidh Marveshjen, 620.000 pensionist të mund të pajisen me kartë falas për të tërhequr pagesën mujore. Vlor, sekwestrojt furgoni me 932 kg kanabis, një person në kërkim. Brunilda Paskali, Levizja Socialiste për Integrim, force parë në korqë, koha të japim shans të gjithve. Përplasja me Debjazin, Taulant Gjaka përjashtohet nga komtarja e Shqipëris. Mes fushori nuk grumullohet në dyndeshet e radhës të ekipit kuqezi kundër Luxemburgu dhe Izraelit. Fier, unisën të përkujtonin kongresin e përmetit, u merë flakë autobuzi. Veteranët e luftës shpëtojnë nga një tragedi. Gjatë udhëtimit, mjeti shkrumbohet në rrugën nacionale Levan Tepelen. Një qindjetori lindjes, Qamil Grezda, piktori pari të raditës në artin përmorë shqiptar, janë titujt e faqës e parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO në faqën e parës jelë titujt vrasje në Vlorë, atentat pronarit të një televizioni lokal dhe kreu të operatorit shpërndarjes e energjisë elektrike. Viktimat e Veresti Useni dhe Roland Saliu janë qëlluar me breshëria automatiku në një lokal në qëndrë të qytetit bregdetarë dyshojt se objektivi atentatit ishte pronari i televizionit lokal. Intervista Ilir Meta, as një nuk i kalon 53 mandate, Koalicioni Parti Socialiste, Parti Demokratike dhe Modeli Gjerman. Presidenti i votuar shprejt se Marveshja Rama Basha e bën lëvizjen socialiste për integrim më të fort dhe se politika shqiptare është tripolare. Meta komenton zërat se pakti mes Parti Socialiste dhe Parti Demokratike mund të vijoj pas zgjedhjeve, duke thonë se kjo nuk do të abiste as kënd. Por nëse kjo është qëlimi, mirë do të ishte që të shpalej. Koalicionet e fsheura, maksimalizimi i votave, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në dorë të aleatve. Partia Socialiste ju ka kërkuar dje partive aleate që të mos konkurojnë me siglët e tyre, por të mbështetin listat e saj. Kërkesa është pranuar nga 23 parti, por është refuzuar nga Partia Social-Demokrate, Partia Demokracia Sociale, Partia Kristian-Demokrate, në kampin opozitar, Parti Taleate për shkojnë drejtë kandidimit në nësiglën e Partisë Demokratike. Parelejmërimi, Rama, pa vetingë brënda majit, prishet pakti me Partinë Demokratike. Kryeministri nuk vënoj të këthen përgjigje lidu me një deklarat të ish Kryeministrit Sali Berisha për vetingun dhënë në dy dit më parë. Nga është është cikli i karikaturave nga Bujar Kapegjiu, dashuri në kohën e krizës. Këtu ka të rëthti, edhe pas gjedheve do jemi bashkë. Editoriali ditës është shkretur nga Ervis Iljazaj, titulojët Doktor ishte mirë të Eni Vasili, por kjo nuk është mirë për lulin. Nga Armand Shkullaku, komenti prova e dytë e bashës pas mbyllje së qadrës. Nga Gerti Skjapi, cilë në Rilindje, cilë në Republikë të Re. Gara e qmimit Kadare 2017, me profeti nga Praga të Musa Ramadanit, Deri në shpallin e fituësit, gazeta publikon në gjdo dit një finalist duke prezentuar veprën dhe autorin në garë. Gar. Sot në fokus shkrimtari Musa Ramadani me romanin Profeti nga Praga. Në mërënësitë Gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Sport. Vlaznia tirana, vrapi largohet nga grumbullimi, lika nuk pranon të luaj. Një ditë më pare, Lisbaka i deklarojë zyrtarishtë se nuk do t'ishte në fush. Janë titujt të faqe së parë të Gazetës Mapo. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt, politikanët shqiptar janë më tepër për fëmi se bura shteti. është një analiz nga Jorgo Mandili. Nuk është në i e madhe të jeshtë qytetari kësaj Shqipria, ku ka plakosur farsiteti, mediokriteti dhe vulgariteti, ku mania për të pasuruar duke grabitur dhe jo me punë të ndershme, po shkatron shtetin e Shqiptarve. Një shëqërim e një papjekurit të brëndshme në formim që nuk kupton se cilë është realisht interesi saj, që nuk e ka koshjensën e të drejtave të saj, ku e kundur nuk konceptoj do të si vlerë, ku ligji nuk e garanton qytetarët dhe liria shkon dhe në anarki një opinion nga Frank Shkreli më titullin Dheri kur më kështu me Shqiptarët nën Maltëzi. Nga Miltjad Muqi, Marveshja e Turpit. Profesor Kristaj Kume, politika gaboj me ndryshimet e kryere në Komisioni që nërë të zgjedeve pas firmosjes së Marveshjes, ja argumentet. Intervista, Ilir Meta, Marveshja Rama Basha, rezultatet e priqme dhe biseda me Berishën. Politika është trepolare, dhe pse pak i parti socialiste e parti demokratike e bën më të fort lëvizjen socialiste për integrim. Rebelojnë Gjinushi dhe Milo. Dy aleatot më të vjetër të parti socialiste deklarojnë se më 2013-ën i dham kjeveris rama 20.000 vota dhe nuk morëm as një pozicion. Me 25 qërëshor, do garojmë të vetëm. Flet Laerd Vasili, aktori dhe regjizori njohur, ja mesajji im për të gjithë rininë shqiptare ku do ndodhet flet Leonida Papa, Omonia nuk është në në asë një partije, por streja e të gjithë minoritarve. Modelja Oriola Marashi, modelingu dhe muzika janë pasionet e mia, eventet më të rëndësishme, klipi me reperin Jonas Blue dhe familia. Në brëndësit Gazetës Telegraf, sot është suplementi mozaik dhe aktualitet. Fadil Kepi, ligji për falin e detyrimeve të minatorve dhe trajtimi diplomatve dhe artistve. Hysni Kapo, heroj popullit dhe i luftës antifashiste nësionat shnirimtare. Njerëzve të themi e janë të hu, e jo i këtutje. Detina dhe Argita Zali, fitokimikatet, jasë të luftojmë kancerin për mes ushqimeve që hamë, janë titujt e faqën së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, në faqën e parë titujt, morti politik i një partije. Qfarësolli pazari Rama Basha për partin demokratike? do rritet apo do vjoj efekti rudhjes, zvoglimit dhe të kurjes që ka njësër prej kohësh. Shfar do të thot për një militant të partiz demokratike para lemërimi se mund të bashkë qeverisin me partiz socialiste pas 25 qërëshorit, si ndijen të shgënyurit e lëvizjes qadriste. Interviste e mbronshme, Ilir Meta, pse pakti Parti Socialiste, Parti Demokratike, favorizon lëvizjen socialiste për integrim. Politika tani është tripolare nuk ndihemi kumbar të qeverisë së re, por ndihemi të lehtësuar. Partia Socialiste është vetë penalizuar. Nga Bedri Islami bëto të analiza ata që ikën ose për një parti socialiste që nuk ekziston më. Nga Arben Duka, tradhtia më shtemi mi, gjithmonë mbetet tradhti. Atentat në Vlorë vritën pronari i televizionit dhe drejtori operatori i shpërndarjes energjisë elektrike. Tronditet sërish rendi, kush ishin viktimat dhe pistat e mundshme të krimit të randë. Ekonomi, leksioni hapur i transadriatikut me studentët e politeknikut. Arsim, matura 2017, struktura si do tjetë testi për gjunë e huaj, janë titujt e faqe së par të faqës së parë të gazetës Dita. Gazeta Koajon në faqen e parë së tituj të gjinushi dhe milo kunder Edi Ramës. As një prej tre partive kryesore, si Partijet Demokratike, Levizje Socialiste për Integrim dhe Partijet Socialiste, nuk merë më shumë se 53 deputet me 25 qërëshorë. Kreu i Parti Social Demokrate, manarët le të tërhiqen, deshët do t'je ja në fushat. Kretari Partis Demokrasia Sociale, mercenarët e partive të vogla bëjnë thirje pasi Rama u dha kocka nga tepsi e ti. Ilir Meta, Petrit Vasili do t'jetë kryeministër i sukses Sa liberisha dhe unë njemi se mbajnë fjallën dhe premtimet. Deklaratat e partive, pas marveshje së rama basha, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike bëjnë si kur bëjnë shërë. Ministri Ri, Dritan Demiraj, burg për efektivët që do të përfëshie në fushat. Vendimi, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike bëjnë dë akord në Komisioni qëndor të zgjedeve për të mdoshin. Takimi, aktiviteti ramës që u bojkotua nga televizionet kreju i Libras, Ben Blushi, Libra do tjetë në parlament. Kryu i e Rion Velijej, do transformojmë gjdo zonë të tiranës. Masakrë në Vlorë, vritë e drejtori operatori shpërndarës energjisë elektrike dhe pronari një televizioni privat. Projekti Transadriatiki prezenton studentve të Universitetit Politeknik projektin dhe programin e praktikave profesionale. Janë titujt e faqës e parë të gazetës Kohajonë. Gazeta Asot në faqen e partit të i të njela FBI pakt me kompanit offshore për parate pistat të politikanve shqiptar Ja rruga që dëndicit për arestimet vip Pas gjyqtarve është rada e politikës Edi Rama paralemëronë opozitën Nëse antarët e vetingut nuk zgjidën brënda muajt maj, marveshja prishet Socialistët nisin lëvizjet për të mbyllur brënda muajt vetingun Të rasin dy komisionet ad hoc Ja vendimet që meren sot pra paskenat, berisha plan për blokimin e vetingut, demokratët tentativa për të shtyrë pas zgjedhjeve ngritjen e organeve të reja. Ja kandidatët e përjaçtuar nga operacionin në nërkomtari monitorimit, nga prokurori që arestoj fatos nanon të emrat që nuk justifikojnë pasurit. Sekretarë e Lirmetës duhet të, të tërhiqet nga detyra. Socialistët financim partive të vogla për të bashkuar votat dhe tërhiqur nga zgjedhjet, Të vejlit kërkojnë për jashtimin e lëvizje socialiste për integrim. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike marri në mbrojtje Tom Doshin, bërë bashkë kundër kundur socialiste për integrim në Komisioni Qëndorë të Zgjedhjeve. Deputetit nuk iqët e drejta e kandidimit. Alt Telekom, Telekom dhe Vodafone marrëveshje kartel për rritje qmimesh, një sëhetimi nga autoriteti konkurencës. Alatët vënë në vështirësi bashën kërkojnë kandidat në listat e partiz demokratike në gjdo qarkë dhe në pozicionet të sigurta. Meta, Rama nuk më bëri ftesë serioze për koalicionin. Mora vetëm i stresloj që se, se i ka 71 mandate. Alianca Parti Socialiste, Parti Demokratike nuk do që diste asë Partia Demokratike njës luftë ndaj lëvizje socialiste për integrim. Basha, frikë për rjedhje votash mobilizom bazën të marrë masa ndaj partisë së Petrit Vasilit. Atentati, ekzekutojë drejtori operatori shpërndarës energjisë elektrike në Vlorë dhe pronari një televizioni privat. Një komend nga Jorgo Mandili më titullin si një vjetë më parë. Nga Qamil gjyrezi, dialogu politik prodhon marveshje politike. Nga Bardyl Qipi, u vra apo vdiq nga së mundja, janë tituj të faqës së parë të gazetës sotë. Gazeta Tema që letë me titullin Kërcënon Berisha i përgjigjet Rama Vetingu kërcënon prishën e marveshjes Rama Basha Investigimi Gjyqtarët e gjykatës kushtetuse nuk justifikojnë dot pasurit Deklarojnë miliona lek kesh Edhe njëheri prerë në bes Japëse agranduka do të ikë nga Luzim Basha Ale atët presion Luzim Bashës për listat e deputetve Mosha e tretë si është jeta pas daljes në pension në Shqipëri. Kërkesa për apartamente në bregdetin shqiptar mbetet e ullët. Nga mjero vazë, botohet editoriali me titull Mbi vetingun e ministrave të rinjë. Nga Spartak Gjela, Amerikanët e detyruan Saliun të pranon dhe një zëmën dhe në skrujë ministre kukull dhe gjasht ministra fiktiv. Nga Enkel Demi, karamelia që pëvdes partin demokratike. Nga Ilir Mborja, ministrat e po pika pika. Antena brënda e familjes, flamuri më fjalimin e parë në komisionin e vetingut, janë tituj të faqës së parë të gazetës tema. Gazeta 55, Ramës po imbarojnë fjalët, por jo gjenjeshtrat. Politike e kurbanit nuk funksionon më, mashtrusin e Parti Socialiste e braktisin Gjinushi dhe Milo, pasi i mashtroj për 4 vite resh, dhe si përfshiu asë në nivellet e dyta të qeverimit, edhirama e shëvete në ngush, dhe po ju lutet me ndërmjetës gjenushi dhe milës që të reqin kandidatët e tyre, pasi ishë në rezik mandati kryeministrit. Por 2017 për përstëritet si komedie 2013-ës, dhe Edvin Halegjiu për shëndrojët në kurbanin e madhë të 25 qërshori. Kryet Demokrati Luzim Basha akuzon Kryeministrin si mashtrues recidivistë lideri opozitës së bashkuar. Ndryshimi me i malë që dosjelë Republika e Re është këthimi për shtetit të kënjerëzit. Dëshpërimi rilindist. Në kampin e edvinit, detyrojnë të justifikojnë edhe kanabizimin e Shqipëris. Denoncimi. Kandidati për deputeti Parti Socialiste Safet Gjici bëm fushat me mësuesi dhe punojnësi të euh, operatorit të shpërndarës energjisë elektrike. Berisha gjithë si fitoj gjeshtë tendera dhe me e kompanisë të i vodhi bankën. E vërteta e rinovimit socialist, foto e Gramoz Rucit gjendet në muzeun e torturave që inauguroi naguroj Edi Rama. Një analiz nga Agustin Paloka i mban titullin Lideret e sotëm të Serbis po luftojnë për një të kaluar më të mirë. Forum, Malizin në Kjershor do të bëtë antarin Natos. Gjeopolitika e shiizmit, përplasja me Arabin, lufta në Siri, zgjedhjet planet e Teheranit. Një dosje nga Kastrio Dervishin a që në vitin 1924, mbledhja e vlazërimi të malë të popujve. Kongresi përmetit, një organizim Jugoslav, janë tituj të faqës së partë të gazetës 55. Gazeta Balkan, vendimi, legalizimet, emrët e personave që marin certifikatën e pronsis, parcelat ndërtimore që kalojnë të pronarët, lise plot për Tiranën, Dursin, Elbasanin, Fjerin, Gjirokasën dhe Kuksin. Ministri Arsimit, pranimet në universitete, publikohet u dhëzusi. Agencia Trajtimit të Pronave, pronarët që po ushqyrtojt dosja. Zyre Registrimi të Pasurive të Paluajqme, edhe një java fatë për i vlerësimin e pasuris. 50.000 aplikime, procedura që duhet të ndiqet. Hy në fuqi vendimi, sa do të punësojnë në administratën publike. Ligi i faljes, Jo të gjitha bizneset do të plotsojnë dokumentacionin. Ekspertët e tregut financiar, qëfar po e shverson euron në Shqipëri? Të majdët, mungese koalicioneve shkrin 23 parti, fushata jonë për partin socialiste. Pas deklaratës së berishës, Rama paralajmëron partin demokratike, pa vetin këprishet pakti. Një opinion nga Gjergje Rebara mba në titullin Marveshja mund të prodhoj zjedhe të pakontestuara, por jo të lira dhe demokratike nga Enkel Demi, që pëvdes partin demokratike. Nga kasem seferi, vetëm kështu mund të eliminohet kulturë e kafeneve. Klubi Balkanit, nga artan fuga vjen artikulli avokati i popullit dhe avokati për popullin. Falsifikimet i historis me antë të tjetërsimit të fotove, qamët dhe nazistët, ja si që mëntohen me fakte akuzët e televizionit Greg Sky. Këshilla mjekësore, fakte të reja mbi shëndetin e veshkave, janë tituj të faqe së partë të gazetës Balkan. Gazeta Standard, emrat e partiz demokratike, liste e kandidatve për deputet, ku kandidon Basha, Berisha dhe Topali, Kosova në kryet të Tiranës, koordinatorës jellim propozimet, Paloka mund të kryesoj listën e lejshës, prej zoga e rikthejet në partin demokratike, në Elbasan lista mund të kryesohet nga nënkryetari partiz demokratike Edmond Spaho, diskutimet për aleatët në lista. Ilir Meta, marveshja Parti Demokratike, Parti Socialiste e bën më të fort lëvizjen socialiste për integrim, rezultati zgjedeve, surpriza e vërtet. Nga Parti Socialiste s'ka pasur rëftes zyrtare, vetëm i stres lëqe. Koalicion Parti Socialiste, Parti Demokratike nuk do abiste asë këndë. Tërhiqen partizat e majta, rama fali ale adve, në mështesni, shpenzimet Parti Socialiste, gjinushi nuk tërhiqet, bëj mirë logaritë masakrë në lokal, viktimat Hyseni dhe Saliu, breshëri plumbash në mes të Vlorës, vritë e drejtori operatori shpërndarës energjisë elektrike dhe pronari Vlora Channel. Një opinion nga Feti Zeneli më titullin Jo të arta të bashës, nga Ilir Lugaj, Republika e Re si demokraci direkte. Zgjedhje dhe kanabisi, demira i polizve, nuk duhet të meni pjesë në fushat, ndryshet do të ndëshkojeni. Droga në Shqipëri, zbulohet një furgon me një tonë drogë në vlorë dhe 77 kg në pogradec. Kërkesa, biznesi, biznesi i qeveris, hakmarjen dhe atyre që blokuan call center-at. Lëkundjet sismike, tërmeti 4.4 bal me qëndër në fshati vinyol të matit, ja qytetet që u prekan. Në prënsit gazetës standar, sot është suplementi histori dhe arkiva, 100 betejat më të rëndësishme të botës, 10 malkimet më të famshme në histori, janë tituj të faqës së parë të gazetës standard. Gazeta Rilindja Demokratike në faqen e parë tituj të përgjaket vlora. Vritet drejtori operatori shpërndarës energjisë elektrike Roland Saliu dhe pronari televizionit Erven Hyseni. Me dorë të hekur, Ministri Demiraj paralimron me burg krerët e policisë për drogën dhe zgjedhjet. Raman djenë humbjen, po kërkon shpëtim të këvotat e Milos dhe Gjinushit. Kandidaturë e Ramës në Vlorë rezikon fatin e Ramiz Alis në 1991. Gjitësi i Parti Socialiste, fushat me mësuësit dhe punonësit e operatori shpërndarës e energjisë elektrike. Basha, një grusht oligark është përfituan nga qeveria e Ramës. Afera, koncensioni e modializës i kalon kompanisë Guask në Amsterdam. Nga Armand Mao, bëtojt artikulli Mafia do shkullet me 25 qërshorë, janë titujt e faqës së parë, të rilindjes demokratike. Gazeta Integrimi, Lëvizja Socialiste për Integrim, forë se parë më 25 qërësharë. Meta, mesaj pozitiv për stabilitetin dhe për tjetën rinis vendin që meriton në politikë. Ne mështetemi të mesajji qartë i Lëvizjës Socialiste për Integrim, si forësa kryesore që garanton stabilitet, normalitet, demokraci dhe qeveri në shërbim të qytetarit, si forcë që i vendos të rinjë të parët në programin e sajë. Lëvizja Socialiste për Integrim, takim me qytetarë të Kavajës. Monika Kryemadhi, vlera e Lëvizja Socialiste për Integrim, që nëronë të misioni që ka për të shërbyrë Shqipërisë Endrit Brajmë Lari, fokus i Lëvizja Socialiste për Integrim, të rinia për të rikëtyrë shpresën për të ardhmen. Klajda Gjosha me gradë dhe vajzat në njësin një mbëdhjet. Roli grave dhe vajzave do tjetë vendimtar në fitore në Lëvizja Socialiste për Integrim me 25 qërshorë. Floida Kërpaci, me të rinjë dhe njësis pes në Tiran, programi për punësimin e të rinjëve është real, një shans për punë të mirë paguar. Kryesuesi listës së kandidatve në Berat, Nasip Nacho, do japim të japim kuvendit të rinjë me pasion ideale dhe energji pozitive. Silva Caka me trektarët, në lagjën 30 vjetorit të qytetit Beratit, Levizja Socialisë për Integrim ka një plan për i më këmbje në bizneseve. Kandidatja për deputete, Lëvizje Socialiste për Integrim, Kejdi Mehmetaj. Levizja Socialiste për Integrim, alternativa me e mirë. Kemi program konkret dhe ambicioz për Shqiprin. Viktor Tushaj. Levizja Socialiste për Integrim u ofron njërzve për kushtim, besim dhe mbështetje në jetën e përdiqme. Me strukturët e lësijis dajqë në lejë, janë tituj të faqës e partë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport në faqën e partë tituj të ethet e mbjetesës, vrapi dhe Gilman Lika tërhiqen. Mes fushori Shkodran refuzon të luaj nda ekipi të vëndlindjes, Tirana e pranon. Mbrojci lë grumullimin, Vlaznia ka probleme shëndetsore. Hafizi, Vlaznin dhe Tiranën i dënuan aleansat. Ish trejnjeri, situat dramatike, por ndorës a zënmend po të bjenë, Shpresoj të jap një dorë të uta dhe të mbjetojnë të dyja, po për keqë menagjimin dhe tolerimet nuk ua ka fajnë askush një analiz nga Besnik Dizdarim ban titullin Përse nuk do të bjen vlasnia dhe sport klub Tirana. Manovrat, Bardeblu dhe Shkodranët, 200.000 euro për kokën e Lachit. Video skandali, Shfartha Vila në prokurori, mes sëshori partizanit, Drini Qaushi kontrolloj dhomën nëse isha vetën. Gjusën finale, Tirana Akademia shkoj në finale në moshën 17 vjeqë, Manchesteri nuk falë, bëndë tris me trofe, fiton ligën e Europës. Ishë sulmuesi, makthi nuk ka fund, rakli pa ditët për mashtrim. Mes fushori, Ergjus Kacë e drejtë Galatasarajt, ja pra paskena. Spanjë, dënojt mesi, si do të shmang njiste muaj burg. Speciale, Juventus Real, skaner unik për dy përbindëshat, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuak shu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes.